Arbana ka dy fjalë për të gjithë ata që e quajnë mendjemadhe, tregon historinë reale çfarë i ka ndodhur. Befas një vajzë troket te xhami dhe më kërkon të hap derën e makinës pas disa orësh marr një SMS. Moderatori shumë e dashur për publikun Arbana Osmani ka pasur një komunikim të sinqert me ndjekësit në mënyrë virtuale në Insta Story. Dikush e pyeti moderatoren nëse është apo jo mendjemadhe në jetën reale. Duhet ju tregoj një histori. Pak ditë më parë, në një nga autogrilet bus autostradës kishim ndaluar makinën sepse Edi doli të marrë një kafe. Unë isha në makinë me diellin i cili po flinte. Jashtë ishte shumë ftohtë dhe binte shi. Befas një vajzë troket tek xhami dhe më kërkoi të hap derën e makinës. I bëj me shenjë që po flet djali vogël dhe nuk e hap dot. Më thotë që do të bëj një foto dhe i them që nuk mundem, se do të duhet të hapja derën dhe bëj zhurmë. Do futej era e ftohtë dhe dielli mund të zgjohej të qante dhe të ftohej. Me pak fjalë, i thash nuk mundem. Pas disa orësh mora një mesazh të gjatë në Instagram nga vajza që më thotë se sa shumë ishte zhgënjur nga unë dhe se si nuk e priste që VIP-at ishin kaq ndryshe në realitet. Ja shpjegova edhe një herë dhe u duk se e kuptoi. Kur është fjala për fëmijët e mi, jam mendjemadhe, luftarake, egoiste dhe plot gjëra të tjera si këto. Joni për shembull është një fëmijë që e do mamën vetëm për vete dhe nuk e ka qejf kur bëj foto me njerëz ndërsa kam dalë me të. Por mbi të gjitha, jashtë kamerës, jam një njeri normal, me problemet e përditshme, luhatjet e humorit dhe paranojat e një njeriu të zakonshëm, ka shkruar moderatorja. Ndërsa një tjetër ndjekës e pyeti, si a ke bërë kur ke dëgjuar që njerëzit kanë folur keq për ty në një moment të caktuar? Arbana, si përgjigje ndaj këtij kurioziteti, shkroi: nëse kanë qenë njerëz që kam njohur dhe e kanë bërë këtë gjë pas krahëve dhe e kam marrë vesh, se në fakt gjithmonë e marr vesh, i kam larguar nga jeta ime dhe jam ndier shumë mirë pasi e kam bërë këtë gjë. S'ka ndjesi më të bukur se si ti tregosh vendin atij, asaj që nuk të respekton me indiferencë. Ata që s'njoh dhe s'mnjohin pastaj le të flasin çfarë të duan, asnjë problem me ta, se flasin nga padia.